Zonja dhe zotrin, fikni celularët, filmi fillon tani. E në fakt nuk fillon një film tani, fillon At The Movies në Top Albania Radio programi më i ri. Ky është episodi i parë i At The Movies, sapo kemi nisur, do të jemi së bashku çdo të premte nga ora 14 deri në orën 15. Për të gjithë adhuruesit e filmave, ky është një program i dedikuar tërësisht kinematografisë arta. E sjellim kinematografinë në 360 gradë duke folur për filmat më in të momentit, filmat më të rinj të sapo publikuar, ashtu sikur se do flasim edhe për filmat kult, për filmat e pavdekshëm që gjithmonë janë vlen të shikohen edhe të rishikohen. Po do të kemi edhe gjëra të tjera, do të kemi intervista me regjisor, aktor dhe të gjithë ata që janë pjesë e kinematografisë. Do t'ju çojmë falas në kinema, por këtë do ta zbulojmë pas pak. Ndërkohë sot do të flasim për dy filma shumë interesante që i kemi sugjerime për ju, janë filma që jepen në sallat e kinemave në Shqipëri, si dhe për një serial sezoni 4 të cilit sapo ka dalë dhe po bën namin. Kështu që edhe në Shqipëri ma të njas, ku që bëm në rrjetet tona sociale, u habita sepse kishte shumë njerëz që na kthyen përgjigje dhe e kanë parë. E vërtetë. Kështu edhe në fund të programit do të jemi edhe me një të ftuar, patjetër sigurisht nga bota e kinematografisë. E gjithmonë në fakt festat e fundvitit ne i lidhim me filma pafund që kemi atë dëshirën të shohim gjëra të gdhier. Edhe unë mezi po pres që të vijë ai moment që të flasim në program për filmat e Krishtlindjeve edhe të fundvitit. Ajo atmosferë ngrohtë na kujtoi që të marrim edhe pak kokoshka këtu. Kokoshka sa nachos. Flasim për një film të bukur, atmosferë perfekte, por ka edhe pak kohë derisa të vim tek ai moment. Sot kemi dy sugjerime të reja, filma që sapo kanë nisur të jepen në kinemat shqiptare. Ne do të prekim dy prej tyre. Në fakt do të dalim te njëri më shumë, që titullohet Përkthyesit ose The Translators, ndërsa në frëngjisht ke nderin ti të na e thuash se je një frankofone e vërtetë. Le të traduktoj. Ky është titulli original në fakt i këtij filmi. Se është një prodhim francez i zhanrit Mr. Thriller. Unë them të ndjekim pak sekonda nga traileri që të na fusin atë atmosferën e misterit edhe suspansës. Ne ju zbulojmë pak gjëra për të. Ladies and gentlemen, I'm very proud to announce the final book of the Daedalus trilogy, The Man Who Did Not Want to Die. Translation will begin in December. Vous avez fait bon voyage? Vous ne pourrez garder aucune trace de votre passage ici. La confiance règne. Ce travail commun de traduction pour une sortie mondiale simultanée est une première. Flet për 9 përkthyes, të cilët janë thjerur për të përkthyer në disa gjuhë të botës librin e tretë dhe të fundit të një trilogjie bestseller që quhet Daedalus. Ata i mbyllin në një bunker luksos, duke u hequr celularët apo çdo pajisje tjetër në mënyrë që t'i izolojnë tërësisht nga bota jashtë. Dhe deri diku është çdo gjë në rregull deri tani. Por këtu fillon kleçka. Pasi ata nisin nga puna, 10 faqe të këtij dorëshkrimi super sekret publikohen nga një personi pa identifikuar në internet. Madje ky person shantazhon autorin e librit se nëse nuk paguan, do t'i publikojë edhe faqet e tjera. Gjë që të shtie ndërmend sikur njëri nga përkthyesit mund të jetë ai që po i nxjerr këto faqe, por si po i nxjerr ai kur ata janë pa internet, pa smartphone, nuk kanë absolutisht asgjë. Por që po bëjnë punën e tyre në fakt në fund të fundit. Nuk kanë ndonjë interes, pavarësisht se autori i librit është shumë i pasur. Gjithsesi, këtu fillon misteri, këtu fillon suspansa, aksioni, në zbulim se kush është fajtori, kush po i nxjerr, kush po shantazhon dhe nuk dihet nëse është brenda da përkthyesve, mund të jetë dikush tjetër nga jashtë komplet, kështu që fundi i këtij filmi është komplet i paparashikueshëm. Stop, aty më rri. Te fundi okay, i filmit që nuk çfarë ndodhi. Është gjithë paparashikueshëm. Filma që në fund i thua, "Wow, vërtet, domethën ky pas ka qenë më pak i dyshuar." Se unë nuk dua ta them, po filmi të çon në një rrjedh që të bënd të mendosh se autori është një mbase nga përkthyesit, po nuk dihet nëse del apo nuk del ai, se po mundohem bëj dhe zërin tani sikur nuk duhet të kuptohet. Okej, lë me kaq për sa i takon subjektit të filmit. E ndërkohë në fakt dalin fakte nga aktorët. Aktorët, sepse janë emra të njohur, emra të cilët kanë marrë pjesë edhe në shumë filma të tjerë të famshëm, si për shembull aktori francez Lambert Wilson, që ka luajtur edhe tek Matrix, kush nuk e ka parë Matrix në fakt. Sigurisht. Apo Alex Lowther, aktori
anglez nga Imitation Game. Ky është një nga adoleshentët më të famshëm të momentit. Jo dha që adoleshent, por që është si Justin Bieber në kohën e tij, domethënë, është jashtëzakonisht i famshëm edhe ka filluar të marrë pjesë në disa prodhime kinematografike mjaft të rëndësishme. Tani koleg më lejosh të lexoj emrin e regjisorit, ëh? Po, prap frëngjisht. Regji Juan Sartre. Domethënë regjia nga regji. Është regjisori 48 vjeçar, regjisori francez që është nominuar edhe për Best Debut Feature of the Year. Okej. Okay. Mjaft interesant, duket se është një regjisor i ri, por që përderisa është nominuar për këtë çmim, do të thotë që është goxha i përgatitur, edhe sigurisht kritika e ka vlerësuar mjaft pozitivisht këtë film. Le të ndalemi pak te kritika tani. IMDb e ka vlerësuar me 6.5 nga 10. Një vlerësim 6.5 është mirë, jo keq. Un i shoh gjithmonë mbi 5, në fakt, po e kishte IMDb-n poshtë 5-s, me të vërtet nuk e shoh. Ky e ka 6.5, është mesatar, shumë mirë. Hollywood Reporter shkruan se ajo që mund të ketë qenë një leksion i zakonshëm i kinematografisë franceze, filmat tipik francez ku kushtohet rëndësi detajeve, mbase sa herë përmendin Francën, ne mendojmë për dashurinë, për romancën, por jo gjithmonë ndodh kështu. Në këtë film, sipas Hollywood Reporter, të dyshuarit e zakonshëm nuk janë fajtorët tipik të filmave mister. Ajo që tha më parë kjo shprehje. Ndërkohë kemi edhe kritika të tjera. Të tjera kritika në fakt kanë ardhur edhe nga shikuesit e këtij filmi, ka pasur nga ata që e kanë quajtur filmin tendencios për t'i dhënë shumë nota franceze, ndoshta më tepër se ç'duhet. Po tani një prodhim francez, patjetër do ket pak nota nacionalizmi. Ndërsa një tjetër mendon se është pak i thellë dhe i vështirë për të kuptuar, megjithatë fundin e ka cilësuar të bukur edhe të komplikuar. Me sa duket, i gjithë sekreti qëndron tek fundi i filmit. Sigurisht edhe zhvillimi është mjaft interesant, po fundi ai është që ta jep goditjen, si i thon. Ndërsa përkthyesit janë sigur që do të gjejnë veten ndoshta në këtë film, një përkthyes në fakt adhurues i misterit, i librave dhe adhurues i filmit, ka thënë që e rekomandon maksimalisht Le Traducteur. Okej, okay, me pak fjalë, kritika e ka vlerësuar pozitivisht. Mirë janë vlerësimet. Nuk kemi asnjë për të thënë ndonjë gjë negative, më aq sa kemi parë dhe duke u bazuar tek skenari, pikërisht. Kështu që ky është sugjerim mjaft i fortë dhe duke qenë se nuk tham asnjë fjalë negative për të, është deri diku shumë i mirë për t'u parë. Kalojmë tek filmi tjetër, sugjerimi numër 2. Po prisja një afishe në ekran, por harrova që jemi në radio. Sugjerimi numër 2 është një film shumë i bukur, me të cilin jemi rritur të gjithë ne. Sa përmend fjalën Lesi, me siguri kujtohet qeni shumë i dashur, i famshëm, është një film i vitit 1943, Lesi Come Home. Ky në fakt është një lloj remake-u i atij filmi. Po, vjen një riprodhim i filmit. Nga ta ndjekim trailerin, të lutem të ndjekim trailerin. Patjetër, koleg. Okej, patjetër. Sepse dua të dëgjoj të lehurat e Lesit, edhe atë muzikën, sepse unë e kam dëgjuar trailerin edhe e kam parë, është të çon komplet në atë atmosferën e filmit të vjetër. Kështu që ta ndjekim për pak sekonda dhe kthehemi. Pasi. Pëlqen? Më pëlqen shumë. Në fakt, direkt të fut në atmosferë. Më ktheu pas në kujtime, në kohën e fëmijërisë time, kur në fakt të gjithë njerëzit kishin tendencën të quanin një qend Lesi. Po, patjetër, po të shkoje në një lagje, edhe të thrisje Lesi, 10 qend i kishin direkt. Po eso duhet të ketë shumë njerëz që e quajnë qenin e tyre Lesi, Hachiko, edhe prej filmit tjetër, Hachiko. Është shqiptarizova shumë. Gjithsesi, është një film shumë i bukur për familjarët. Është një film familjar, mund të merrni fëmijët tuaj dhe të shkoni ta shikoni, sepse sjell atë atmosferën shumë të ngrohtë familjar, por edhe për ju të rriturit që keni parë Lesin e vitit 1943, do t'ju çoj sërish në atë kohë, kështu që është nga të gjitha anët që ta kapësh, është një zgjedhje shumë e mirë. Do të kuptoni pak edhe ndryshimet apo ngjashmëritë që mund të kenë me filmin, acili version do ju pëlqejë më shumë, kështu që po vetëm keni kujdes se kur të shkoni me fëmijët tuaj të nesërmen, do duhet t'i blini një qen me patjetër se do të dashurohet me Lesin.
edhe atë. Historia e tij është e njëjta, pra Lesi shitet tek një familje e pasur. Ai nuk e gjen veten aty siç duket, megjithëse është familje e pasur dhe bën një aventurë të jashtëzakonshme rikthimi në shtëpi tek pronarët e vjetër tek familja e vjetër. Kështu që këto janë dy sugjerimet tona në puntatën tonë të parë në At the Movies, pra ishte Përkthyesit edhe Lesi Come Home që i gjeni në kinemat në Shqipëri. Serialet janë trendi i momentit në të gjithë botën. Un i kam pas urryer dikur edhe thash tamam në mënyrën siç e them në përditshmëri, i kam pas urryer me gjithë shpirt, por jam dashuruar së fundmi dhe kam parë shumë seriale. Urreja njerëzit për urreja, ndoshta nuk është termi i dur për ta përdorur, por kur më thonin për shembull pse nuk shikon Game of Thrones? Çfarë është kjo? Ju jeni të budallalepsur, doti që sa pash puntatën e parë të Game of Thrones? E gdhile dërnatë. Për 5 ditë nuk u ngrita më nga kompjuter. Kështu që do të dalimi tani tek një serial, e thash edhe pak më herët që është publikuar tani sezoni 4 i tij në Netflix. Është publikuar pak ditë më parë në fakt, në datë 15 nëntor, po flasim për The Crown, filmin që të gjithë mezi e prisnim, serialin në fakt që mezi e prisnim të gjithë, për të parë vazhdimsinë. Në fakt, këto seriale të që të keqe kanë, që ti mezi pret sezonin e radhës, të duhet presësh shumë kohë. Ndonjëherë lançojnë nga një seri në javë dhe ti e ke mendjen aty. Qëndron në pritje. The Crown është një serial shumë i bukur që flet për familjen mbretërore angleze, për monarkinë angleze, më saktë. Flet për jetën e mbretëreshës Elizabeth e dytë që nga rinia e saj edhe deri në vitet e vona, vitet 90. Ka një kostumografi të jashtëzakonshme, është edhe një serial që është përgatitur shumë mirë nga ana historike. Përveç se ti futesh në brendsinë e monarkisë angleze, zbulon edhe shumë gjëra nga historia për të gjithat ata që janë të apasionuar pas historisë. Them që është momenti i trajnit, e kuptua. Okej, të ndjekim pak çaste nga trajleri që të na fusi sërish në atmosferë, se e bëm kështu si tradit tani, pa trajler nuk nisim të flasim. Për shto film apo serial që flasim, pa tjetër dhe trajlerin. Ah, kjo gjuha angleze është, nuk e di. British. Saja. Mirë, në fakt, edhe shifrat duken shumë mirë, sepse mbi 73 milion familje në mbar botën e kanë ndjekur serialin The Crown, që kur ai ka nisur të transmetohej në vitin 2016, kështu kanë thënë shifrat e publikuara nga vet Netflix. Drama, siç e tham, ka në qendër të saj familjen mbretërore britanike, ndërkohë që sezoni i tretë i filmit ku mbretëreshën Elizabeth e interpreton aktoria e talentuar Olivia Colman është ndjekur në 4 javët e tij të para në 21 milion shtëpi, që do të thotë një rritje shikueshmërie me 40% krahasuar me të njëjtën periudhë të sezonit të dytë. Është shumë interesante sepse si rallë herë, ky serial ka bërë një ndryshim në kasin e aktorëve nga sezoni në sezon. Mbretëresha Elizabeth fillimisht u portretizua nga Claire Foy dhe më pas erdhi Olivia Colman që gjithashtu u pëlqye shumë. Kështu që ndryshimi i aktorëve nuk ka bërë pothuajse asnjë ndryshim dhe nuk ka ndrikuar. Sipas kreut të Netflix, këto shifra që the ti pak më parë, Arta, janë një dëshmi e qartë e popularitetit të madh që ka fituar The Crown. Por çfarë pritet të na sjell sezoni i 4 që është publikuar vetëm para pak ditësh? Po, në fakt, në 15 nëntor është publikuar premiera e sezonit të ri. Po, sezoni i 4. Ndërkohë që traileri është publikuar më herët dhe ka nxjerr elementin përrall midis marrëdhënies së princeshës Diana me princin Charles, adhurimin e Dianës nga publiku apo dhe ardhjen e Margaret Thatcher në skenën politike. Dhe pikërisht atë që thash pak më parë që ka një lidhje me historinë edhe me princesh Diana apo Diana e ka? Dirty Diana? Se mua më është fiksuar Diana? Në Shqip, Diana. Okay, po e shqiptarizojmë. Kështu që sezoni 4 ka shumë gjëra interesante. Flet edhe për jetën e vonë të mbretëreshës Elizabeta e dytë, edhe gjithë intrigat, edhe gjërat që ndodhin në një familje mbretërore që sigurisht kanë zhvillime të jashtëzakonshme. Flasim për familje që kanë ndikim botëror, pothuajse. Kështu që është shumë interesante. Edhe dashuri ka brenda, po ja. Edhe dashuri, me që më kujtove, kam shkëputur një moment kur në sezonin e parë mbretëreshja Elizabeta e dytë ja thot vet Tatiana i shkruan o një ginit.
Mbretëreshja Elizabeta e dytë i shpreh dashurinë princit Filip, që është edhe do të ishte bashkëshorti i saj. I love you i tha direkt. Po, në fakt kjo po dilte me dikë tjetër, nuk po i pëlqente, edhe tha do ta marr guximin edhe do t'ia them vet. Kështu që ja dëgjoj deklaratën e jo Tatianës, po të Elizabetës tonë. Ah, kjo deklaratë dashurie, kjo deklaratë dashurie. Nuk e dija që mbretëreshja Elizabeta e dytë ishte kaq guximtare. Ajo është guximtare sepse është mbretëresha e Anglisë, por edhe në dashuri, edhe në atë moshë aq të re që t'i ja thoshte direkt princit Filip, duket se edhe po e ka dashur shumë. Dashuria edhe të jep guxim. Ndërkohë, ne ju kemi pyetur në rrjetet tona sociale, në Instagram, që sa për jush e kanë parë The Crown dhe të na jepni përshtypjet tuaja. Çfarë kanë thënë ndjekësit tanë edhe? Një ndjekëse na ka shkruar një gërshetim mjaft i mirë i të vjetrës me moderne. Nuk e prisja këtë realizim. Ndërkohë dikush tjetër shkruan kam dëgjuar që është fantastik, por ende nuk e kanë nisur. Një tjetër ka thënë që po e shijon sezonin e 4 dhe thekson që kostumografia në këtë serial është zjarr dhe ka vënë disa zjarre. Disa emoji zjarr. Ndërkohë një tjetër koment thot po, super, e kam pa e tash jam tu pa sezonin e 4. Nga të jetë kjo vallë? Po se e lexove kështu apo? Po sepse kështu e ka shkruar, ti e lexojmë tamam. Pra tani po e shijojnë sezonin e 4 të gjithë. Kosovarçi. Duhet jetë nga veriu me siguri. Me përshëndesim, i përshëndesim të gjithë ata që na kanë shkruar për mendimin e tyre në lidhje me The Crown. Kështu kam përshtypjen që tham disa gjëra shumë interesante për këtë serial, për më tepër, të gjithë ju që keni filluar tashmë dhe i keni parë tre sezonet e para, shikim të këndshëm të serive në vijim të sezonit 4, nuk po bëjmë më shumë spoiler, pavarësisht se ju e dini tashmë historinë, po të sezonit 4 nuk po themi shumë gjëra të reja. Gjithsesi është një ndër serialet më in të momentit. Tani në At The Movies do t'jemi më pran filmit se kur. Kur flasim për filmat, për projektet e reja kinematografike, nuk ka kuptim që të mos kemi në studio edhe një regjisor. Aq më tepër që është edhe mjaft i njohur, i urojmë mirëseardhjen regjisorit Andi Deliana. Mirëseardhje Andi. Faleminderit, mirësejgjitha. Andi në fakt është një emër shumë i njohur për publikun shqiptar, por sidomos edhe në Amerikë, zhvendosur prej vitesh tashmë në New York, jeton atje dhe jo vetëm që ushtron profesionin e tij si regjisor, por gjithashtu edhe si profesor në një shkollë filmi apo jo? Po, patjetër, në New York Film Academy. Mhm. Okay. Nga shkolla më e njohur amerikane në botë. Ndërkohë, jeni rikthyer në Shqipëri, gjendeni në Tiranë, në fakt ne u gëzuam shumë që na lajmëruat që gjendeni në Tiranë dhe mund t'ju kishim në studio. Çfarë ju ka rikthyer në atë? Okej, okay, ardhem në Tiranë ka si motiv përgatitje një filmi me trash gjatë që quhet titulli në shqip quhet Misioni. Në anglisht është My Mother is a Cosmonaut, që për të përkthejnë shqip, mbase s'ka shumë kuptim. Edhe unë e pash titullin në anglisht edhe thash cila është lidhja me misionin, domethënë. Vërtet. Misioni si fjalë vetvete që përbën dhe titullin e filmit, tregon një rrugtim të dikujt që shkon nga pika A te pika B për të kërkuar diçka. Çdo film e ka këtë, shkon nga pika A te pika B, është një rrugtim. Është drasti këtij filmi. Eksagjerohet që tregon këtë film. Në titullin anglisht, shtohet një element tjetër që është ai i kosmonautit. Metafora e njeriu që shkëputet nga i mungon graviteti, rëndësia e vlerave ose diçka që e mban të ngjitur me tokën apo të lidhur me tokën, më mirë me thën, dhe ky person ka një rrugtim diku tjetër. Kjo është, le të themi, në përbërje dhe fabula e filmit, e thon në një titull në anglisht që është My Mother is a Cosmonaut, që do thotë nëna ime është kosmonautë. Po nuk ka asnjë kozmonaut në këtë film, është thjesht metaforike e gjithë gjëja. Po, si erdhi ideja për ta realizuar këtë film? Është një ide që mbase e keni menduar për i kohësh edhe tani erdhi, si më thon, momenti për ta bërë film apo është një gjë e kohëve të fundit? Ka shumë vite që kisha udhëtuar, le të themi, në disa idera që kisha për vitesh, kisha shumë dëshirë t'i tregoja. Ato histori që mendoja që kisha gjetur prej kohë lidhen pak edhe me të kalurën time personale ose të familjes time ose si në base dhjetra mira familje shqiptare kanë kaluar një periudhë të vështirë në diktaturën komuniste. Ky është realiteti, domethënë, edhe e marr spontan nga ajo. Ka historia që ka lidhje çik me familjen time,
lidhe gjithashtu dhe me fantazin fëmirore të një personajë që mendon që nga familja ti dikush është pjesë një programi në kërkime hapsinore, po që nuk është vërtet fare. Është mbas nga gjithë vëllet e lindës, vetëm Shqipëria nuk ka pasur asë një program hapsinor. Kjo është gënjeshtra më e madhe, që si thua një fëmijë që ne kemi po përgatisim njësë për quar jashtë në hapsirë, në satelit, është gënjeshtra më e madhe dhe pikërisht mund zgjat këtë metaforë, këtë pamundur për ta bërë dhe themi realitet në një fantazinë fëmijërore, edhe është një sfidë e madhe për të vënë të dyja bashkë. Kjo me kohën, afërsisht këtë lloj sfide, besoj që e kanë përgatitur një histori që ngjit një farë mënyre me realitetin e fiksionit për të dhënë një besoj një film që mund të tregojë ngjarje çik të veçantë. Duket shumë intrigues dhe shumë tërheqës, ndërkohë kur mund të dalë, kur përfundoni gjithë realizimin e filmit? Realizimi i filmit do të marrë të paktën vetë përgatitje, marrë mbi 6 muaj, do të thoya deri gati një vit. Për specifikat që ka, sepse nuk do xhirohet vetëm në Shqipëri. Lokacioni, një pjesë e tyre janë në Francë, po mendohet që një pjesë xhirohet edhe mbase në Belgjikë, kjo nuk është konfirmuar, po së shpejti një javë të ardhme do merret vesh, dhe pjesa tjetër është në Shqipëri. Do varemi edhe nga partnerët e huaj për ecurinë, ritmin e ecurisë, le të themi, në të punës në përgatitje. Pastaj xhirimi do të marrë rreth 2 muaj për të bërë të paktën. Aktorët me sa pash është një kombinim i aktorëve shqiptar, po ka edhe aktorë të huaj apo jo? Po, nga aktorë shqiptar ka gati një vit që punojmë me një aktor shqiptar të Kosovës, por që jeton në Francë dhe quhet Arben Baraktaraj, që njihet më shumë për rolet në filmat si Taken, tek të dy Harry Potter. Është Marco from Tropoja. Marco from Tropoja, exactly. Ai është aktor shumë i mirë, ka një eksperiencë të zakonshme me kineman, ka një plastik të veçantë, të ngjit shumë me personazhin që ai do luajë, ka rolin e babait, në ban mbi supe tërë këtë rruthim të madh imagjinar dhe fizik gjithashtu. E them këtë sepse edhe un kam parë disa nga filmat e tij dhe me të vërtetë është aktor shumë i mirë. Është kombinim i mirë sepse do kombinohet mirë edhe me kastin që vjen nga Franca. Përveç kastit që përmenda Benin, kemi edhe ndërçim Xhepën, me cilin kemi folur tashmë dhe ndërçim ka lexuar skenarin, jemi në biseda akoma për përgatitjet. Ka disa aktorë që do të ketë në film, kam folur edhe me aktorë si Ardian Cerga, që kote fundit është rikthyer kinemas, me njëse një shumë mirë në vitet 80 dhe 70 në Shqipëri, pat një periudhë lehtësimi më të ngadalt në karrierë për arsye personale, tash është rikthyer dhe besoj që nga personazhet ai do ta ketë ai mbi supe. Ka të personazhet, pati do kemë edhe aktorë si Genze Nelaj, Jul Deda, me ata përflas gati për ditë, janë aktorë me shumë eksperiencë dhe shumë talentuar, që do të jenë gjithashtu pjesë e kastit shqiptar. Nëse flasim për tuajt, Beni është shqiptar, po jetën e kanë Francë, janë disa aktorë që praktikë të Franca do t'i, më thëni, ka afruar, po që si konfirmoj dot. Një nga aktorët që është konfirmuar, këto është falë producentës time Ana Rebiqia, ka kontaktuar me Michael Madsen, që njifet për, ka bërë pak në 6 filmet me Tarantino, të Kill Bill, ka qënë të Kill Bill, ka qënë të Reservoir Dogs. Eti ka veshur sot një mbush me Kill Bill. Në fungoj ma Kill Bill. I është përshtatë yes. Programit. A i luar rolin e Bud. Okay. Që është vllai i Bill. Që nëse kujtoni, ajo e vretë në të punë, si qënë të si punë karavane, që është aty e tonë, ka një kakele cowboy. Po. Ky është Michael Madsen. Ka si duket po, me aktor mjaft të zgjedhur edhe mjaft të mirë. Tem që po, kemi dhe surpriza tjera, përse përket, është biseduda me një aktor që quhet, po e them si emër s'ka gjë, po Erike Arçe, nëse keni parë Casa de Papel, ka luajtur Arturito. Arturo, që është Arturito, wow. Është një personazh shumë i urryer. Por është në fakt është shumë një rol shumë të realizuar. Agenti Erikes ka shprehur interes për projektin, është bisedu, nuk kemi folur detaje deri tani për arsye edhe pandemie, po mund të flasim më vonë. Por më përmendi jemi thjesht në biseda, nuk mund të them që është konfirmuar. Po, e kuptoj, është hapi parë është bërë, por nuk kemi konfirmazë. Michael është më i avancuar në bisedë për sa përket kastimit. Andi, kur e ke nisur për ta bërë këtë film, a ka një synim se ku do të shkosh, ku do të arrish me këtë film, apo është thjesht një film që ti do ta bësh ndoshta edhe për të vënë në jetat e idenë tënde që ky film ishte edhe pak personal për juve, apo jo? Kështu që a e keni një synim për ta çuar në një festival, në një kompeticion, në një garë, pra le të themi pasi të bëhet projekti, ku e sheh filmin tënd? Okej. Okay. E para pa filloj pak të kajo qështja e dëshira le them për të reguar një ngjarje personale. Mendoj që të motivon mirë kur kërkon të gjesh një ngjarje që të rrok mirë, të prek edhe të motivon.
të prek, le themi, në aspektin e interesave personale, është një histori që ke të rritë atregosh. Fillon aty, po, aty shruktimi i parë, le themi, pastaj filmi uroj të arritë, le themi, të ullet në ato platforma festivalesh që kanë interes në një nivel më të lartë, le themi, kritike, ku filmit marrja apresacione vërtet, më thënë vlerësime në vërtet, në qofë story vërtet tjetë, aty ku duhet. Këto vlerësime mund të vinë nga festivalet dorës dytë, apo dorës parë, ne urojmë dorës parë. Po do të shikojmë, do t'ja lejmë kohës. Po, një arsye tjetër që mendoj që unë kam dëshirë që ky projekt të shkojë më larg është edhe ballafaqësia me tregun. Do të thotë që të gjej vendin e vet në tregun qoftë europian, qoftë edhe të Amerikës Veriut e më gjerë. Pra synimi është ndërkombëtar, tregu është ndërkombëtar dhe filmi ka përshtypjen që do jetë në gjuhën angleze apo jo. Është një përzierje gjuhë, do të thotë frëngjisht, pak anglisht. Po shqip. Edhe shqip. Okej. Andi përmendëm pak më parë edhe pandeminë, dhe normalisht kjo pandemia globale ka prekur çdo industri. Si e shikoni ju, si ka ndikuar në industrinë e filmit? Në përgjithësi, ka një kurje produksionesh, këto e kam vërejt që në regullisht, normalisht, në qofë se të ishtë në 12 muaj aktivitetet që ndo të produksionave në Amerikë, qofë të për commercials, dhe më të për publicitete, ose qofë për filma, independent ose në studio, pjesa ku le themi është zona e vdekur, ku nuk ka shumë produksione, dhe është gati zero, është pikërisht mbas Krishtlindjeve deri në fund të shkurtit fillim marsi. Ndodhi që si vjet ajo quhej normalisht mos kishin produksione se nuk planifikohen produksionet në atë periudhë. Njëta gjë edhe për televizionet, se produksionet, të mëdha seriale etj. Nga muaji mars normalisht fillojnë përgatitjet ose fillojnë xhirimet fund marsi, prilli deri në për Krishtlindjet. Që fillon bie pak piku le themi grafikës. Si vjet nuk pati vërtet një ngjitje të grafikës, pati një tkurje të produksioneve, një ndales, një ngrirje të produksioneve, sidomos në New York. Po flasim për Brooklyn Stages, që gati u boshatisën, Steiner Studios, normalisht janë ato studios ku bëhen pjesa më e xhirimeve qoftë për produksione independente ose produksione që vijnë edhe nga pjesa perëndimore e Amerikës, është Los Angeles, kanë një përzierje për produksione që pjesa më e xhirimeve në këto zona. Këto pjesë të New Yorkut që janë Brooklyn pjesa më e madhe këto studio kanë qenë pothuajse inaktive me muaj të tërë për një periudhë nga 3 deri në 6 muaj gati në shuarje fare të gjithë produksioneve. Unë kam punuar dhe vazhdoj bashkëpunoj me producentë të New Yorkut që merren shumë edhe me produksione qoftë televizive, qoftë publicitare dhe ata pothuajse nuk po punojnë fare ose shumë pak ose gati në ngrirë me një produksion të reduktuar. Pandemia ka ndikuar në atë që rregullat që ka shteti New York në radhë parë, po edhe Los Angeles, edhe në Amerikën përgjithësi, por domos se në New Yorkut rregullat të detajuara që në çdo hap ti mund të shkelësh ato gabimisht për arsye të pandemisë. Gjithashtu të drejtat e personave që punojnë në produksione ndryshme, nëse për një arsye X Y nuk është le të themi përgatitur mirë produksioni diçka ndos, ata kanë të drejtë të kërkojnë dorë probleme që janë shumë herë më të rënda për një produksion për të paguar sa sigurimet që mund të kenë parashikuar ato. Pra është i diçka me rrezik shumë të madh. Shumë produksione pra i kanë lënë mënjan, kanë lënë punën mënjan, kanë pritur bile dhe filma me emër, nuk donë dot në kinema sepse kinemaja nga ç'dihet u mbyllën, të gjitha kinemat kryesore janë mbyllur për muaj të tërë. Tani kanë filluar të hapen pak dhe në bazë disa rregulla. Gjithsesi situata është ende e paqartë sepse tani po vjen dimri dhe duket sigur kjo puna me pandeminë po përkeqësohet ende. Gjithsesi shpresojmë që të marrë fund sa më shpejt, në mënyrë që edhe ti të avancosh me projektin tënd të ri, me filmin tënd të ri edhe le të themi që kinematografia të rikthehet sërish aty ku ishte me sa më shumë prodhime dhe me sa më shumë energji. Andi, të falenderojmë shumë që ishe me ne sot për këto minuta, të urojmë sa më shumë suksese me filmin e ri dhe besoj që në përfundim shpresoj dhe besoj që do jemi sërish bashk për të folur mbi produktin përfundimtar. Shumë falenderoj dhe juve. Suksese. Ha, kolege, kuptove gjë? Mendoj që e kam një ide. Se, po ju a them edhe juve, nuk ja kam treguar askujt, as artave, duhet fshedhë skaletën, tani se kam të shkruar aty për një. Po, vërtet. Marrë për asyrë që është një aktor që unë e kam shumë për zemër dhe ndoshta jam e sakt në më duket se e di aktorin tënd preferuar dhe kam përshtypjen që edhe mund ta kesh. Po,
nuk t'i jap ty biletat të web dëgjuesve. Kështu që keni parasyshit, komentoni, e keni në rrjetet tona sociale në Instagram, aty ku ne postojmë çdo ditë, postojmë edhe të gjitha gjërat që kanë të bëjnë me At The Movies, kur ne do të jemi në transmetim të premteve nga ora 14 deri në orën 15. Dhe këtu më kujtuaj që për gjithë ju që jeni në fund tani dhe keni humbur programin, mund të na dëgjoni edhe të dielën në të njëjtin orar. Retransmetim. Po, çfarë vëm thoje? Po, koleg, unë në fakt nuk të kam pyetur ende se çfarë do bësh të fundjavës, se gjithë mezi presim fundjavën, bëjmë plane pafund, ti çfarë do bësh të fundjavës? Ti e di, do shkojmë në kinema sepse do shikojmë një film për cilin do flasim puntatën e ardhshme. Okej, okay, shumë mirë. Dhe për të ta lehtësuar pak të shkuarjen tënde në kinema, unë do të sugjeroja që të shkarkosh në telefonin tënd, çfarë telefoni ke ti? iOS. Okej, okay, si iPhone. Do qof në programet tuaja iOS apo Android, mund shkarkoni aplikacionin më të ri të updateuar Cineplex AL. Se ti mendon që nuk e kam akoma, po ke porositur biletat, gati biletat për tikur. Unë i kam porositur tek aplikacioni i Cineplex AL, mjafton të shkruani Cineplex, se po e bëj fix fare tani. Me dytëse në fund AL, me shkronjë kapitale dhe del me njëherë aplikacioni i Cineplex. Që sjell një risi në fakt, sepse tashmë mund të bëni blerjen e biletave online me një kartë bankare. Me një dizajn të ri që është më user-friendly. Po, mund shikoni të gjithë programin e filmave, të zgjidhni vendet ku do të uleni, do të ketë shumë lajme që poston aty Cineplex në lidhje me kineman, pra çdo gjë e keni aty, kështu që mjafton ta shkarkoni edhe jeni të kopësitur fare. E di të një pyetje, po sigurt ti pyesim ndjekësit tan rrjeteve sociale çfarë filme do duan të dëgjojnë javën e ardhshme në At The Movies. Do ti pyesim, pse jo, do ti pyesim, do ti themi Crazes na shkruaj diçka në Instagram në lidhje me këtë temë, edhe të marrim mendimin e dëgjuesve tan në lidhje me atë çfarë mund të diskutojmë puntatën e ardhshme, të premten e ardhshme, ku do të shpallim fituesin e quizit dhe do të lançojmë quizin e ri. Nuk po pas kemi energji për të folur, po pas kemi doja të thoja se që nuk duam ta mbyllim programin. Duam ta mbyllim kolegun që ja që kemi arritur në fund. Edhe movies përfundon këtu për të kthyer javën e ardhshme, por ne po nuk është një lam tu mirë, është thjesht një mirupafsh. Ne kemi një këshill, dashur miq. Shikoni filma të bukur të fundjavës. Edhe dëgjoni radion, mirë e the. Dëgjohemi të premten e ardhshme. Dëgjoni Top Albania Radio, kalofshi sa më bukur.